Marveshjet, po, me, marvesha me Sërbin nuk do të jetë ideale. Sa do që ne kemi marë pavarësin, po, shpallë e pavarësis nuk ka qenë ideale, nuk i ka përmbushur gjithë preqmerit e popullit të Kosovës. As pakve ati sa nuk i ka përmbushur preqmerit e popullit të Kosovës. As marvesha finalin nuk do të përmbush përmbushur gjitha preqmerit tona. Dhe gjithëpon do të ketë do të tëtë vend për kritika me shumë sësa për lavdata. Sepse opozita ka për qëllim kritikën dhe jo lavdaten. Tani ata do të mundohen që në këtë stad t'i lënë në dorë levizës vetë vendohës marveshën finale me Serbin dhe të kenë kritika të mjaftushme që të vinë në pushtet duke anatemuar vetë vendohësëm që ka bërë atë marveshje. Opozita tani duke të shumë e heshtëm dhe mësë shumë të aktive jenë medjet në fushën e opozitës dhe njërës të cilët nuk janë pjesë e parlamentit të Kosovës.